Mirë, tani të dalimi tek një temë që është relative dhe ndryshon nga njëri person tek tjetri. Bëhet fjalë për bestytnit. Shumë njerëz besojnë tek fuqitë mbinatyrshme, tek ngjarje, tek numra, tek veprime, tradita, të cilat sillin një lloj fati apo një lloj të keqe tek ne. Për shembull, macja e zezë që po shfaqet njëkohësisht. Kjo pjesa që ne kryqëzojmë gishtat për të kërkuar fat, po ashtu. Të gjitha këto një farë mënyre, gjitha këto një farë mënyre tregojnë edhe besimin ton në një XG. Për shembull, mund të ndalemi edhe tek një detaj interesant, që ishte linja ajrore heqin disa nga rreshtet e avionëve të tyre dhe kjo është kryesisht për shkak të bestytnive të vjetra. Për shembull, rreshti 4, rreshti 7, 13, 21, 17 nuk shfaqet në disa avion për shkak të shoqatave kulturore me numra të ndryshme. Në fakt, për shembull, është janë Catania Pacific, Qatar Airlines, Singapore, Air France, Ryanair, Emiratet, disa, një sër. Kalojnë të gjithë rreshtin 13 në disa prej avionëve të tyre. Kjo ka të bëjë me triskaidofobin ose frikën e numrit 13. Frika kulturore e numrit daton që në vitin 1700 kur u dokumentua për herë të parë bestytnia 13 në tryez. Kjo bestytni thot se nëse 13 njerëz ulen në një tryez, njëri prej tyre do të vdes atë vit. Megjithatë, origjina e bestytnis nuk është e qartë, sidoqoftë ai ka mbetur dhe ende njerëzit ende e shohin numrin me frikë ose dyshim edhe sot e kësaj dite, që do të thotë se linja ajrore e lën atë jashtë aeroplanit të tyre për të qetësuar pasagjerët. Ndërkohë, një prej kompanive ka lënë dhe numrin 17 jashtë nga avionet e tyre.